Mitrovica, televizioni parship në rajonin e Mitrovicës. Terroristët sërb kanë ekzekutuar në Mitrovicë Agim Hajrizin, kryetar i kuvendit të bashkimit të sindikatave të pavarura të Kosovës, bashkë me nënën e tij dhe birin 12 vjeçar. Po në Mitrovicë është ekzekutuar nga forcat sërbe edhe profesor doktor Latif Berisha. Të vrojt edhe i masakrojnë. Dije se para dy dite këtu kanë masakruar edhe kryetarin e lidhjes domestike Latif Berishën, Agim Hajrizin, kryetari i sindikatave të pavarura të Kosovës, e nënën e tij dhe djalin e tij 12 vjeçar në shtëpitë e tyre. Albanski izvori javljaju da je u Đakovici ubijen poznati kirurg dr. Izet Hima, u Kosovskoj Mitrovici predsjednik Demokratskog saveza Kosova i pjesnik Latif Berisha, kao i predsjednik Skupštine Unije neovisnih sindikata Agim Hajrizi zajedno sa majkom i 12-godišnjim sinom. U Prištini je ubijen portir dnevnog lista Kohadi Tore. U Prizrenu je teško ranjen potpredsjednik Demokratskog saveza Kosova Ečrem Kriziju. Sinoć, u jedan sat poslije ponoći, odveden je zajedno sa svoja dva sina, poznati albanski advokat i bivši član albanske pregovaračke ekipe Bajram Keljmendi. Njegova supruga, inače sekretar predsjedništva Demokratskog saveza Kosova, advokat Nekiba Keljmendi, je izjavila da su ga odveli uniformirani policajci, te kada je otišla da ga traži u policijsku stanicu, preporučeno joj je da ga potraži od NATO saveza. Po vazhdoni. Thank you, Your Honor. Faleminderit, zoti Saxon. Zonja, emri me emri juaj, është Afrodita Hajrizi? Po, apo jo? Dobar da. Were you born on the... Pitanje, da li ste rođeni... A jeni lindur me 29 qershor të vitit 64? Po. Odgovor da. Were you born in the village of... A jeni lindur në fshatin Peran në komunën e Podojevës të Kosovës? Po, tani komuna e Besianës. Odgovor, da. Al sada se ta opçinu zove Besiana. Miss Hajrizi, on the 3rd of June 1999... Zonja Hajrizi, me 3 qeshor të vitit 99, a keni dhënë një deklarat zyrtareve të prokurorisë për ngjarjet që keni përjetuar, që keni parë në Kosovë? Po. Dhe me datën 20 gusht të vitit 2001, a e keni dhënë një deklaratë të dytë zyrës së prokurorisë për ngjarjet që keni parë dhe që keni përjetuar në Kosovë? Po. On the 31st of January, me 31 janar të këtij viti 2002 në qytetin e Mitrovicës në Kosovë, a ju e kanë dhënë një kopje të deklaratës suaj të bërë me 3 janar të vitit 99 në prani të zyrtarëve të prokurorisë dhe të zyrtarit të caktuar nga tribunali? Po. Did you confirm at that time that a keni konfirmuar në atë kohë që kopja e deklaratës së bërë me 3 qershor të vitit 99 ishte e korrekte e saktë? Po. On the 9th of March of this year, me 9 mars të këtij viti, në qytetin e Mitrovicës së Kosovës, a ju e kanë dhënë një kopje e deklaratës së bërë me 20 gusht të vitit 2001 në prani të përfaqësuesve të tribunalit dhe të zyrtarit i caktuar nga regjistrari i këtij tribunali? Po. And on that day, did you confirm that dit, a e keni konfirmuar që kopjen e deklaratës bërë në datën 20 gusht të vitit 2001 ishte e sakt, korrekt? Po. Your Honor, I would now like to tender these two statements. Ndërru e gjukatës, dëshëroj të dorëzoj zyrtarisht deklaratët si pas regullit 92 bis. Të nderuar gjykatës, Afrodita Hajrizi është rritur në qytetin e Mitrovicës së Kosovës dhe u diplomua në gjuhën dhe letërsinë shqipe nga Universiteti i Prishtinës.
Injeri mburi e saj, Agim Hajrizi, ishte aktivist për të drejtët e shqiptarëve të Kosovës. Ishte gjithashtu kryetari i kuvendit të sindikatëve të pavarur të Kosovës. Zonja Hajrizi, deklaratët e saj përshkruan keqtrajtimit dhe kërcënimit të drejtuar familjes së saj nga zyrtarët e serbë para fillimit të konfliktit ndërkombëtar të armatosur të vitit 99. Zonja Hajrizi përshkruan gjithashtu ngjarjet të darkës të 24 marsit të vitit 99, kur policët të serb u futën në shtëpinë e saj dhe vran burin e saj Agimin, biri më të madh Iliri, i cili kishte 11 vjeç, edhe vjerën e saj. Gjatë ditëve që pasuan, zonja Hajrizi dhe fëmit që kishin mbetur djalë, morën strehim në lagjën Tafnik të Mitrovicës, derisa forcat serbe fillonin të digjin shtëpitë dhe të shpërngulin shqiptarët e Kosovës nga kjo lagje me datën 28 mars. Zonja Hajrizi dhe familja e saj u bashkuan me një kolon njerëzish dhe ikën në fshatin Zhabar. Pas 3 ditëve në fshatin Zhabar, forcat serbe detyruan shqiptarët e Kosovës të ktheheshin në qytetin e Mitrovicës. Pas disa ditë në qytetin e Mitrovicës, zonja Hajrizi dhe farefisi e saj hypën në autobus që autoritetet serbe kishin rregulluar për të transportuar shqiptarët e Kosovës për në Malin e Zi. Faleminderit. Zoti Milošević, a keni pyetje për dëshmitarin? Zonja Hajrizi, duke marë parasysh tragjedin e madhe që keni pësuar, do të kufizoj pyetjet të mia për disa çështje thelbësore të domosdoshme. Në deklaratën tuaj, në faqen e tretë, në paragrafin e tretë dhe e katërt, ju thoni, unë do të lexoj një pjesë të vogël të deklaratës. Më kanë dashur 10 minutë për të arritur pikën e takimit. Kjo u bë pas tragjedisë. Ju thoni, do më thonë, 10 minutë për të arritur pikë në takimit që ushtarët të sërbë nuk më kanë dëmtuar, por kam dashur të presë dhe të strehohem sa të kalonin ata, është ndjenja juaj, por thelbi e çështja është që ushtarët të sërbë nuk ju kanë keqtrajtuar. Në paragrafin tjetër, flisni për vëllan, i cili kishte ardhur për t'ju merr në taksi dhe në fund të paragrafit të thoni kështu, flisni, thoni që 10 meter largët, sa distanca sa midis nesh të tani, kishte ca policë, edhe ata nuk ju keqtrajtuan. Pra, ushtarët dhe policët, si pas përshkrimit të tuaj, janë sjellë në mënyrët korekte. Normalisht nuk ju kanë keqtrajtuar, nuk ju kanë dëmtuar. Si pas përshkrimit të ngjarjeve që keni dhënë, dhe është një tragedi, keni humbur burin, djalin, vjerën, del e qartë që kjo punë është bërë nga kriminelet, nuk është bërë nga ushtarakët apo njësitë të policisë. Pyetja juaj e parë
Nuk është e qartë për mua, ju lutem për sërritin edhe një herë. E, do të vazhdojt përgjigje në tjerat. Qka ishin ata 10 minuta, më duhet 10 minuta, më duhet 10 minuta. Më intereson edhe një herë qka doni të thoni me ate. The sport video M1. To nije bitno, ja sam to citirao vaš tekst izjave. Po, nuk ka rëndësi kjo, unë citova deklaratën tuaj, por nuk ka rëndësi. Ishte filimi paragrafit, unë e lexova për të treguar cili paragraf ishte, por çështja ishte kështu. Ushtarët serb nuk ju kanë dëmtuar. Kjo shkruani në paragrafin e tretë. Në paragrafin e katërt thoni 10 metër largë kishte ca policë dhe nuk na kanë dëmtuar, nuk na kanë kështrajtuar. Pra, këtu flisni për ushtarët dhe policët që nuk ju kanë dëmtuar apo kështrajtuar fare. Duke marë parasysh këtë... Just a moment. Yes, Mr. Saxon. Zoti Saxon? Just to be sure that this is clear for the që të sqarojmë për dëshmitarin, Zoti Milošević flet për deklaratën e dytë të dëshmitares me 21. Yes. Let's try and deal with it this way, so the witness can follow just one moment. Në rast se më lejon. When you were leaving the scene. Kur ju e u largoheshit nga ngjarja, është kjo vërtet? Atë çka flet i akuzuari, ajo është një utopi. Vetë fakti se u sulmuam në shtëpin ton si njerëz të pafajshëm që ishim. Vetë fakti se u sulmua një fëmi 19 vjeqar, u sulmua një plak 65 vjeqare e cila nuk ishte as pak fajtore për ato që ka ndodhe në Kosovë, për genocidin që bëhej kundër popullet ton. A i fakt tregon se policët nuk erdhen të na kursejnë neve, as policët nuk më mbrojtën mua. Po... It's... Let me interrupt. Me lejoni të ndërprej, pojenta që aje ka bërë, pavarësisht apo pajtohen apo jo, se në deklarat ju shthoni se ata nuk u kështrajtuan. Kjo ndodhi pas vrasjeve të cilat ndodhen, dhe ajo që sugjerohet, mendoj se kjo është pojenta e pyetjes, se kjo nuk ishte njësi policis ose ushtarak që kryej të vrasjen, por a i thot se ishin kriminelë të ndonjë lojë që bënë këtë, kështu që a mund të identifoni ata të cilët ishin përgjegjës për vrasjen dhe a mund të thoni kush ishin ata? Me plot përgjegjësi mund të identifikoj atë dhe mund të tregoj kush janë ata. Sepse 10 minuta para krimit burri im i njofti shumë mirë kush janë ata. Para derës tonë u parkuan dy automjete me ngjyrë të zezë dhe në to qëndronin 6 klysht të Miloševićit. Dë ishin para timonit e 6 të tjerë ishin në oborin ton. Ndërta, burri im njofti 4 prej tyre. Ata ishin Nenad Pavićeviqi, fqini ynë i parë, mandej Dejani, Bobani dhe Ratko Antonijeviqi. Këta 4 ishin të cilët i njofti burri dhe 2 të tjerë ishin të panjoftën. Dë prej të cilve unë i një shumë mirë, kurse Dejanin dhe Ratkun nuk i një edhe po t'isha edhe sëtë. You've mentioned four people. Ju përmendët 4 njerëz, Popovic, Dejanin dhe Bobanin. What were those people? What did they do? Çfarë ishin këta njerëz? Çfarë bënin? Nenad Pavićeviqi ishte i biri i Dragicës, ishte fëmi i pabab, ishte njeri të cilin e njo që nga vitet 1979,
kur ai afer ishte fëmi. I njo shumë mirë se në atë shtëpi kam jetuar për 15 vjetë të tëra dhe e di shumë mirë se qëfar mentaliteti kishen, se kur fqinje fqinjen kalon para kombëve dhe nuk e përshëndet, ajo do të... Can you help us with this? What was their occupation? A mund të në ndihmoni, çfarë ishte profesioni i tyre? Nona e tij ishte tregtare, punonte në një dyqan në Mitrovic, kurse Nenad Pavićeviqi, do të Dragica, ishte tregtare, kurse Nenadi ishte nxënës i shkollës së mesme. Pas mbarimit të shkollës së mesme, të gjithë ata sërb të cilët nuk mund të inkuadroshen në punë, nuk gjenin diçka tjetër për të punuar, atëherë angazhoheshen në policinë sërbe gjithmonë me destinacion për të kryer krime kundër popullit të pafajshëm shqiptar. E ndërta ishte edhe Nenad Pavićeviqi. And the others that you've mentioned, what were they? Të tjerët që i përmendë, çfarë ishin ata? Tjetri, Bobane, atë nuk e kanë njohur mirë, derisa më ka treguar burri im kush është. Në kohën e fundit, do thotë 2-3 vitet e fundit, derisa Nenadi merrej me kriminalitet, Bobani ishte dorë e djathtë e tij. Kam parë vetë me sytë e mi. Derisa në mes të tregut të qytetit keqtrajtonin shqiptar, rrihnin, burgosnin, maltretonin, ata kanë qenë gjithmonë tandem. Edhe fëmijët e vegjël në Mitrovic e din kush është Nenadi dhe kush është Bobani. Do thot, Bobanin nuk e kam njohur thellësisht, sikur fshinjen tim të par Nenadin, por duke i parë që atë prinë që e vidhnin gjatë tanë ditës prej shqiptarve, unë kam qenë prezente dhe kam parë prej balkonit tim, derisa prej automjetit të Nenad Pavićevićit nxirëshin të gjitha ato gjana që ata i vidhnin prej shqiptarve gjatë tanë ditës dhe i fusnin në shtëpinë e Nenadit. Kam parë po ashtu. Yes, yes, thank you. Po, faleminderit. Yes, Mr. Milošević. Po, zoti Milošević. Urdoroni. Ja želim da se razjasnimo oko... Dëshiroj të sharojmë disa fakte. Svedokinja je svojoj izjavi opisala događaj. Në deklaratën e saj, dëshmitarja përshkroj ngjarjet. Ovo što ste vi opisali. Ajo që ju e keni përshkruar si vrasje, prema onome što vi sami kažete, në bazë të asaj që ju e thoni vetë, kjo është kryer nga fqinje tuaj, a është kjo vërtet apo jo? Po, kom shiu së bashku me 7 kriminal të tjerë, në bashkëpunim me ta e nën urdhrat e të akuzuarit. To kanë qenë urdhra që kanë ardhë prej së larti. Dobro, sada... Dobro, sada... Mirë, letë mos hymë në këtë në mendime. Letë diskutojmë faktet. Ju konfirmoni se kjo është vrasja është kryer nga fqinje tuaj së bashku me disa kriminal të si që quoni ju. Kjo është qartëzi, edhe është kryesisht ajo që unë ju pyta. A jeni e vëdishme për faktin se këtë nuk e ka bërë asë njësi policore apo shtarake? Por është bërë nga kriminele.
Dëshmitarja është përgjegjur në këtë pyetje. Në deklaratën tuaj, kur përmendni njësitë policore ushtarake, ose njësi ushtarake, ju i përmendni më vonë në rrugë, ju thoni se as ushtarët, as policët nuk u kanë shkaktuar ndonjë keq trajtim, a është kjo e sakt apo jo? Ne kaluam këtë. Ju lutëm, nëse ka mundësi, Nenad Pavićeviçi ka qenë policë në atë kohë, kur krimi është kryer në shtëpinë time, nuk mund të thot i akuzuari se policia nuk e ka bërë këtë. Kjo ka qenë në bashkëpunim me policinë sërbe dhe me kriminelet të tjerë të cilët ju kanë bashkangjit krimit atë natë. Së është e vërtet që nuk e ka bërë policia, po Nenadi dhe Dejani të dytë kanë qenë policë. Gospođo Hajrizi, da li možda znate da je i policija i vojska u toku tog rata od... A dini se policija dhe ushtria gjatë këtyre 78 ditve të luftës kanë pasur urdhra për të arrestuar njerëz të cilët kanë shkaktuar ato krime. Kjo nuk është pyetje që do drejtuar dëshmitarës. Ajo është përshkruan ajo që ka, atë që ka parë dhe atë që ka dëgjuar. Atëherë më duhet të pitam stvari koje të pyes për gjërat të cilat i ka marrë si informacione. Zbog toga što u pyes këtë për, sepse në raportin të cilën e ka marrë nga bashkëpunëtorët, shkruan se policia të cilët ju i keni përmendur janë përgjegjës vrasjen, dhe se a ditë kanë qenë në Gazivod, a ditë për të takuar familjen e familjes së kolegut të tyre Marash në kufirin me Macedonin. A jeni të sigurt në deklarimin tuaj se ishin këta njerëz të cilët ju i përmendni në deklaratë se ishin në shtëpinë tuaj në të njëjtën kohë? Informatorët tuaj qenë kanë shumë të dobët dhe ju pas kanë dërguar informata shumë të pasakta. Jam 100% e bindun që ata njerëz kanë qenë aty. Me këtë mund t'ja u dëshmoj edhe faktin se me sytë e mi kam parë para shtëpis time Nenad Pavićeviçin, të cilin e një se paku që 20 vjetë, dhe shokun e ti Bobanin, kam thonë dhe them prap, Dejanin dhe Ratko Antonijevićin nuk i kam njohur kur e as nuk i njoh as sod. Pas keni informata shumë të gabuara dhe këtë e vërtetoj edhe me faktin, derisa unë me dy fëmijët që më mbetën, që ndroja në tavan të shtëpisime, shumë kjardë, kam dëgjuar zërin e vjehrësime, e cila i thotë, Nenad, qysh mundesh të ma vrash djalin? Mund të më parashtrosh edhe pyetjen, ndoshta ata kanë qenë të maskuar, të tregoj shumë mirë, ata njerëz para shtëpisime, ata gjashtë polic para shtëpisime, nuk kanë qenë të maskuar, kam pas beretka të zeza në kokë dhe fëtyra e tyre shumë qartë është vrejtur. Kemi mund të identifikojmë që të dytë. Rruga atë natë ka qenë e ndriquar, sigurisht informatorët tuaj të kanë treguar se në qëfar pozitë ndodhet shtëpia ime. Jemi në qendër të qytetit, karshi
shtëpisë ton janë dyqanet të cilat kanë qenë shumë mirë të ndriçuara atë natë dhe pozita e dritarës sime ka qenë shumë e përshtatshme ti shoh se kush është para dere. Keni informatë të gabueshme i akuzuar. Ja sam samo tražio odgovor na to pitanje. Vetëm kërkova përgjigje në këtë pyetje. Dhe e mora. Istražni sudija. A ishit ju e pranishme në ditën kur prokurori hetues Vesna Resnić doli në vendin e ngjarjes? Napravila istragu. Për të kryer një hetim. Për vrasjet dhe nga informatat të cilat i mora dje, thuhet se në gjykatësi hetues doli në vendin e ngjarjes. Ajo shëshroj nga një mjek shqiptar dhe thuhet vetëm një moment. Let the witness deal with this. Lereni dëshmitarën të merret me këtë së pari. A ishte pranishme kur hetuesi, gjyqtari hetues erdhi në vendin e ngjarjes? Jo. This next question, she wasn't present, so she can't help there. Ajo nuk ishte pranishme, kështu që nuk mund të ndihmojmë me këtë. Dobro, da li vam je poznato? A ju është njohor se pas kësaj, në qatë hetimeve, një numër madh kineske proizvodnje za automatsku pušku. Kishte edhe par çaura pištoljske municije 760. Të mbetura të plumbave. Dhe izveshta istražnog sudije. Dhe të, nga këto të shtëna me pištole, a dikush au ka dhënë dikush informata nga gjykatësi hetues? Janë gjetur ato armë i akuzuar? No, just deal with the questions, please. We'll get on more quickly. Did you get the report? Or any report? Ose ndonjë raport nga një gjykatës hetues? Jo, kur. Kjo... Yes, next question, Mr. Brosovic. Pyetja tjetër. A, dini se... Ky rast u... i është paracitet okružnog suda Dajesuaj ose Ivanoviću dhe presidentit të gjykatës. Da li je tako prijavljen ovaj zločin? Dhe a është kjo mënyra se si është raportua për këtë krim? Mana, keni marë informate gabueshme, asë nuk është gjagjaj, asë nuk është daja i buretim, ai është djali i halës e burit tim, Skender Plana, i cili të nesërmen, kur në natë pa viqe, pas kryerje së krimit, desh uniformën të get me lara, me të cilën uniform kryen krimin në shtëpin ton, të nesërmen vesh uniform tjetër dhe prej orës 8 të mëngjezit, patrolon para derës së shtëpi son, kur gjykatësia vjen dhe e kërkon një më të afërmin të familjes që të hyjë e t'i identifikoj ku fomat, do të thotë të hyjnë për të tretën herë në shtëpin ton, hera e parë kur kryhet krimi, hera e dytë në mesnatë kur nenat paviqeviqe hin dhe i vjedh të gjitha gjërat e vlefshme që i gjenë në shtëpi, vjedh të gjitha dokumentet që juve pushtetit tuaj i nevojitën dhe herën e tretë kur ndron uniformën dhe patrullon para derës me shpresë se unë do të vi. Dhe kur gjykatësia pyet cili është më i afërmi i familjes që dëshiron të identifikoj kufomat, Skender Plana paraqitet dhe i thot se jam unë. Në atë moment, nenat paviqeviqi reagon kështu: pse ti lajmërohesh si më i afërmi i familjes? Ku është afërdita me dy fëmijët? A te të masilni këto se Agim Hajrizi ka edhe dy fëmijë të tjerë, edhe ata duhet t'i zhdukem. Kjo është e vërteta gjykatës i nderuar.
ulazim u to da vam je unuk ili sin. Nuk po hy në këtë se a ishte gjagja ose djali i halës. Por, por kam një pyetje tjetër në lidhje me këtë ngjarje. Këto hetime a janë kryer nga gjykata e qarkut në Mitrovic dhe është një proces që ende vazhdon? Ato të gjitha që i kreu gjygji i qarkut i Mitrovicës, ato ishin vetëm formalitete. Se gjyqi i qarku të Mitrovicës ka qenë shumë mirë i informuar, ju e dini atë shumë mirë i akuzuar, se këto gjana nuk ka ndodhë rastësisht në shtëpin ton, ata vetëm formalitetin ka nartë të kryen, se ata e ka ditë shumë mirë kush do të vrahet atë natë, mbi kënd do të kryet krimi atë natë. Vriten dy aktivistët më të dalluar të Mitrovicës, të cilët punuan në të mirë të popullit të vetë, në të mirë të klasës punëtore, e kur në dam të askujt. Pra, gjykata kreu një formalitet minimal. Niste razumeli moje pitanje. Pitao sam da li nuk mendoj se kuptuat pyetjen time. Jo pyetja tash, jo pyetja në lidhje me procedurën e cila tash që zhvillohet në Mitrovic. A mund të na ndihmoni me këtë shkurtimisht, ju lutem? Un pyetjen e kuptova shumë mirë dhe ju dha shumë mirë përgjigjen e pyetjen e parë. Tash do t'ju jap përgjigjen. Could you just tell us? A mund vetëm të na thoni? You may not know, but do you know? Dini, ose në mund të do të mos e dini se se a janë duke vazhduar hetimet apo jo? Në gusht të vitit 2000 kam qenë prezente në gjykimin e Lazar Gligorovskit dhe të Nenad Pavicevicit që është bërë në mungesë. Aty pas 2 orë e gjys deklarate, kam thënë dhe përsëris prap, atentatin të cilin Lazar Gligorovski ka kryer në gusht të vitit 1998 mbi familjen tonë, ku kemi qenë prezent unë, vjehra ime dhe agjime, në orët e mbrëmjes ka kryer, ka provuar të kryej atentat mbi ne dhe policia pas 3 orëve ka ardhë në shtëpin e Lazar Gligorovskit dhe duke e tërhequr shkallëve zvarë të poshtë, i kanë thonë në gjuhën kjartë sërbokrate, kur e ke përdor armën, pse nuk e kreve detyren. Ka marë pjesë në atë gjykim që është majtur në vitin 1902, në vitin 2000, më falni. Isha prezente aty dhe simbas prokurorit suedez që ishte i pranishëm, Lazar Gligorovski shpallet i pafajshëm, kurse Nenad Pavicevici në arrati dënohet me 20 vjet burgim. Zato sam i pitao da li je vođen postupak. Për këtë dhe u pyeta se a është bërë, a është ndërmarrë procedura ligjore në Mitrovicën, në gjykatën e qarkut në Mitrovicë. Have any other proceedings been undertaken? Ka a janë bërë edhe do të të qyrtime të tjera në lidhje me personat e tjerë të cilët kanë qenë të kyqur në këtë vrasje? Jo. They can't hear you. Nuk mund të dëgjosh. You got your microphone on. Nëse mund ta kyçni mikrofon. Tash mund të dëgjohem, po. U izjavi datoj 3. juna 99. Në deklaratën e dhënë me 3 qershor 99
duke përshkruar ditët e para të bombardimeve, ju thoni se të keni quar familjen në një strehë në shkallë. Kure keni përgatitur këtë strehë të cilën e përmendni? Nuk them se shkuam në një vend strehim. Ne qëndruam në shtëpin ton. Bëm vend strehim nën shkallët e shtëpis, nën shkallët e katit të parë. Nuk shkuam askund, ishim në shtëpin ton. A nisëm një rekao dhe shte negde ishli... As që tharë se shkua do kont, por vetëm lezoja që thatë në deklarimin e tua, dhe e lezova familjen, e lezova këtë fjali se e futa familjen në shkall. Me që për shfar faqje ne po meremi? Në verzionin tim, kjo është faqja 5, në pjesën e parë, paragrafin e parë. Odela sam porodicu u sklonište ispod stepenika. Rješti štat. Thuhet se e dërgova familje në një strahim në shkallë. Dhe pyetja ime është se kur ishte përgatitur ky vend strahim që përmendin në deklaratën e tuaj. Jo, dhe vetë se e përmendet tash. Të ju tregoj se çfarë vend strahimi ishte. Biri im Ilire muar një tepi nga dhoma, të cilin e kishim rezerv, e shtroi poshtë, se fëmia si fëmi frigohet, dhe mendon se ndoshta nën shkollë do ta ketë më mirë, dhe ishin vetëm disa copa të drynve, në për të cilet fëmit u ulën nën shkollë, do thot në katin e parë, nën shkollë të katit të dytë, ai ishte vend strehimi për të cilin flasë. Nisëm razumeo dhe se o tome radi e shte govorili o shkoni. Nuk kam kuptuar se bëj fjalë për këtë, sepse ju është përmendet vendstrehim. Ju jeni intelektuale, i shoqi ju e ishte një intelektual. A jeni ju e vetëdijshme se kush i shtyu qytetarët e Kosovës në luftë? Dhe në këto ngjarje tragjike që pasuan. Kjo nuk ka të bëjë me dëshmitarën. It's a matter which this trial chamber is going to have to determine. Është çështje me të cilën dhoma e këtij gjyqi do të merret. Nuk kam pyetje të tjera sot i mej. Yes, Mr. K. Po, sot i K. If I can ask you some questions about the matter and that concerns disa pyetje në lidhje me një person, Nenad Papovic. Ai ishte fëmijë juaj, a është kjo vërtet? Po. Po. His mother lived in the house next door to your family. Ëmë ti jetoj në shtëpinë pranë shtëpisë suaj, a është kjo vërtet? Vetëm një mur na ndon në mes. And his family had lived there for many years. Ti kishte jetuar aty për shumë vite, a është kjo vërtet? Familja e burrit tim është veç 100 vjet. Ata kanë qenë të ardhur, do të thot familja e burrit tim e din shumë mirë kur kanë ardhur ata. Jetojnë shumë vite në të njëjtën shtëpi. Did the mother of Nenad Pavisevic Nenadit, with your family? A kishte marrëdhënie ose a nuk kishte marrëdhënie të mira me familjen tuaj? Kur nuk kemi pasur marrëdhënie të këqija e as marrëdhënie të mira me ta. Did his mother throw rubbish and medicines into your family? Ka gjuajtur ëma e ti hedhurina në oborin tuaj? Jo, nana e Nenadit jo, por Dragica, nana e Nenadit, e ka mësuar të birin 5 apo 6 vjeqar, si që tregon të vjehra ime e ndjerë. Unë atëherë nuk kam qenë martuar, ka hedh medikamente në bunarin i cili ishte në oborin tonë,
dhe prej të cilit pinin ujë 6 fëmijët e vjehrës sime dhe vjehri im. Dhe një macë të ngurbër që... And was that Nenad Pavicevic? A ishte ai Nenad Pavicevic? Po, Nenad Pavicevic, jo nana e vetë. So, from the ages of a small child, kështu që nga mosha ere, Nenad Pavicevic shkaktonte telash e familjes suaj. Që një njeri të bëhet kriminel, që një njeri të kryej krime, si që është ai, e atë çfarë ka bërë ai, ai duhet të ketë një nën të tillë, sepse tek ne është një fjalë popullore, pyetet, kur fillon edukimi i fëmijut? Fëmiu edukohet 20 vjet para se të lind, si 20 vjet para se të lind. Për të lindur një fëmijë i edukuar, duhet të ketë së pari prind të edukuar, e ai rrjedh prej një familje nacionaliste, prej një familje kriminele, do të thot prej një nëne kriminele, lind dhe rritet një fëmijë i tillë. O? So it would be right to say Nenad. Kështu që mund të themi se Nenad Pavicevic, si fëmijë juaja, kishte marrëdhënie të këqija me familjen tuaj dhe i shkaktoi telashe familjes suaj. Nuk mund të Mund të vazhdoj? Nuk mund të themi kështu. Ne kur nuk i kemi hyrë punëve që të ngacmohemi me te, apo t'i ngacmojmë atë. Ne kur për para nuk kemi pas kur far probleme familjare në mezveti. Edukata e tyre ka qenë e tillë që të mos flasin me fëmijët, të mos përshëndeten me fëmijët, por ndonjë problem, ndonjë konflikt në mes familjeve tona nuk ka pas. No further questions. Pyetje, nuk kam pyetje të tjera. This fourth video Hajrizi, I have a few questions. Sonja Hajrizi, kam ca pyetje për ju. Please try to keep your responses short. Do të kërkoja nëse mundeni që të përgjigjeni shkurt, kështu që mund të vazhdojmë në mënyrë më efikase. Vetëm të sqarojmë disa poenta që zoti ke ishtë ndërri. Zoti ke u pyeti ju se a ishte në Nenad Pavicevic që jetoj ishte fëmijë i parë i familjes suaj dhe përgjigja juaj ishte po, por më duhet që të sqaroni se cila familje shtëpia të cilën ju jetonit me familjen dhe të shoqin apo shtëpia e të shoqit ku jetoja i para se të martoheshit me ju apo shtëpia në të cilën ai vdiq. Ju lutem, nuk e kuptova pyetjen. Edhe një herë nëse ka mundësi. Mr. K, Zoti K, ju pyeti. Whether Nenad Pavicevic, se a ishte Nenad Pavicevic dhe ema e tij jetuan në shtëpinë pranë shtëpisë suaj dhe ju përgjigjet po. Po. However, when you kur ju përshkruani thoni se Pavicevici dhe emati ishin fëmijë juaj i parë, a ju referoni shtëpisë të cilën ju e ndani me të shoqin dhe fëmijët tuaj apo te shtëpinë e familjes së gjerë të shoqit? Flas për shtëpin kur në të cilën kam jetuar edhe un e burri im. Right. And you mentioned that Mr. Jo, e përmendët se Zoti Nenad
në nadi kishte fëmijë që gjuante gjërat këshia në pusin e shtëpis? Po. Or as Mr. Pay, Mr. K put it, he was causing trouble. Zoti Pay dhe Mr. K, si shtan, a në shkotën dhe në telash e familje suaj? Po. And then when this young man dhe kur, kur ky i ri, o rrit, dhe përfundoj shkollimin, a u punësuan nga njësit policore? Po. Let's talk a bit about the night when your husband, pak për natën kur i shoqi gjali juaj dhe vjera juaj u vran. You mentioned that there was përmendet se kishte një njeri të quajtur Boban që ishte prani shumë me nenadin. Did the man that you knew as Boban, njeriu që ju e njohët si Boban, a ishte ai polic? Po. And before the kill and before the killings occurred that para vrasjes që ndodhen në atë mbrëmje pat edhe njeriu që ju e njehnit si Boban që qëndronte pranë dy veturave? Po. In response to one of the questions that you were asked, në përgjigje të disa pyetjeve që ju shtruan, ju tha se dy nga aktivistët më të njohur në Mitrovicë u vranë atë natë. Kështu që vrasja e shoqit juaj u vra vetëm pas pa kohë pas fillimit të bombardimeve. Kështu që në mbrëmje ishte kjo mbrëmje e 24 marsit apo mëngjesi 25 marsit? Po, përveç burrit tuaj, dhe do të kthehem kësaj çështje më vonë, kush ishte ai aktivisti tjetër i dalluar që u vra në Mitrovicë atë natë? Aktivisti tjetër i Mitrovicës i cili u vra në të njëjtën natë ishte profesori i nderuar Latif Berisha, që në atë kohë ishte kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës për Mitrovicë. And how far did Mr. Berisha live from your home? Sa larg jeton te zoti Berisha nga shtëpia juaj? Mund të them parafërsisht shtrihet në të njëjtin drejtim me shtëpinë tonë, por na ndan lumi i bër. Jetonte në fshatin Suadoll, jo shumë larg qytetit të Mitrovicës, do thot periferia e qytetit. Can you give an estimate in hundreds of meters or in kilometers? Mund të bëni një vlerësim prapërt për metra apo kilometra? S'mund të them 2 kilometra që ka më tepër. Before your husband Agim Hajrizi was killed, para se të vrahej i shoqi juaj Agim Hajrizi, çfarë ishte profesioni i tij? Me çfarë merrej ai? Profesioni i burrit tim, Agim Hajrizit, ishte në vitin 1985 punësohet në fabrikën e akumulatorve në Mitrovicë si shef i shërbimit kompjuteristik në këtë fabrikë. Në vitin 1989 përjashtohen masovikisht të gjithë shqiptarët nga puna, përjashtohen nga regjimi sërb i të akuzuarit, regjimi Miloševićian. Pas vitit 1989 paraqitet uri e madhe, paraqitet gjendje e vështirë sociale në qytetin ton, pasi që qyteti jon Mitrovica është qytet industrial, pra jeton nga industria, mbyllen të gjitha fabrikat dhe njerëzit nuk kanë me se të jetojnë. Atëherë paraqitet nevojë. Yes, Mr. Saxon, we need to move on. Po, zoti Saxon. Prior to the night he was killed, what para was your husband doing? Natës së vrasjes, çfarë bënte, me çfarë merrej, si e kalonte kohën i shoqit juaj? Në 98-ën, 99-ën. Në vitin 1998, 99,
Viti 98 dhe 99, burin tim e gjen në pos, në krye të kuvendit të bashkimit të sindikatave të Kosovës. Do të thot në shërbim të klasës punëtore, në shërbim të klasës së ultë të varfën të popullit shqiptar. And my last question, pyetja ime e fundit, para natës vrasjes, sa herë ishte arrestuar përafërsisht i shoqi juaj nga autoritetet serbe? Janë raste, janë x raste që ndoshta nuk do të mundja t'i numëroj. Shumë e shumë herë është marrë nga shtëpia, shumë e shumë herë është marrë në rrugë, është rrahur, është maltretuar, është mbajtur në burg deri në 18 orë, është maltretuar para fëmijëve të vet. Është një rast i veçantë kur në gusht të vitit 1998, së bashku me djalin tim të vogël Arianitin, i cili atëherë nuk i kishte 5 vjet të plota, rreth 5 vjet, rreth 1 kilometër larg shtëpisë, katër automjete të policisë, të cilve u printe nenat pa viqe viqe, e ndalojnë burrin tim dhe e burgosin në atë moment, e i thojnë që ta merë edhe fëmijën e vogël 5 vjeqar të ashtinë automjetet e policisë. Por pasi ai nuk pranoj atë, fëmiu im mbet në mshirën e fatit në mes të rrugës. Burri burgoset, kurse fëmia shumë i friksuar kthehet në shtëpi dhe më tregon mami babin e murë në nadi. Kjo është njëra prej rasteve, e ekzistojnë shumë, shumë, shumë rastet burgimit e të maltretimit ti. Thank you, I have no further questions. Faleminderit, nuk kam pyetje të tjera. Mr. Saxon. Zoti Saxon. I wonder if the prosecution could present the court. Dëshoj se the judgment. Gjykata mund të paraqet rastin. Hariti today. Për deklaratën e against Nenad Pavicevic. Deklaratën e zonës Hajrizi për rastin e Nenad Pavicevic, mendoj se mund të vazhdojmë. Mrs. Hajrizi, help us with this if you would. Sonja Hajrizi, na ndihmoni me këtë nëse mundeni. Night of the murder. Nëse kthehemi natës vrasjes. You said that the lights in the street. Thuani se dritat në rrugë. Is that right? Ishin të lëshuara, kishte dritë. A është vërtet? Po. And also, is it right that there were shots? Vërtet se kishte edhe shitore. Opposite you, which përballë juaj. Shtëpisë në të cilën jetuat. Shumë saktë, gjykatësi i nderuar, po. This fourth video M1. You said the men were not masked. Ju thuat se njerëzit nuk kishin të maskuar. Black berets. Dhe kishin bareta të zeza. Po. Could you tell us if they were wearing uniform or not? What they were wearing? Ana tha se ishin me uniform apo jo? Po, me uniform. And what was the uniform? Çfarë ishte uniforma? Uniforma ishte teget Lara Lara. Dhe beretka të zeza në kokë. Thank you. Faleminderit. Thank you for coming to the International Tribunal. Ju falenderojmë që keni ardhur të dëshmoni në gjykatën tribunale ndërkombëtare. Faleminderit. Yes. Shpitivanje tužioca koji we can't hear. Ima... We can't hear. Nuk po dëgjojmë. Interesuje me šta znači ovo naknadno ispitivanje interesant strane tužioca. Čka nën kupton kjo lloj pyetje.
Da li to znači da on posle unakršnog ispitivanja sprovodi deo glavnog ispitivanja koje ne želi da sprovodi mas, pas pitjeti mi ja nuk dëshiron të vazhdoj sepse ka një trajtim specifik ndaj deklarimeve që ajo kishte. Rregulla është se that the prosecution have the right as prokuroria ka të drejt për rishqyrtimin e deklaratëve. They're entitled to re-examine a witness after your cross-examination. Të pyesin dëshmitarin pas pyetjeve tuaja. Pyetjet tua those involved in the murders drejtuan ka u tha se ata që ishin të kyçur në was directed to në vrasje ishin kriminal, ndërsa ekzaminimi tregoi se i shoqi i dëshmitarës ishte një aktivist dhe se një aktivist tjetër gjithashtu ishte vrarë në të njëjtën natë. Kjo është relevante dhe është një çështje për ne ta shqyrtojmë në kohën e duhur, kështu që pyetja është përgjigja është se prokuroria ka të drejtë të pyetje të shtrojë pyetje të rëndësishme për fakte relevante.